Adurues të basketbolit në adresën më të pasur dhe më ekskluzive sportive në vendin tonë në Art Motion dhe natyrisht televizioni numërin Kosovë, Klan Kosova, këtë të djelet të derbive të sportit kosovar, po e vazhdojmë me reprizën e finales Superkupës Kosovës të mbajtur saksish para dy jave me 5 shtator, por kësaj radhe me pamje jemi direkt nga palestra Minatori. Trepça Prizreni 16 do të jetë mbëlsira basketbolistike e kësaj të djele sportive, ndërsa me ju gjatë këtyre 40 minutave të basketbolit do të jemi Unagon Fehmiu. Dy javë më parë ishim dëshmitar të një ndeshje fenomenale ndërmjet të këtyre dy skuadrave në finalin e Superkupës, ku në fund triumfoi Prizreni 16 duke bërë kështu histori dhe fituar trofeun e parë në histori të këtij klubi, që para vetëm 3 viteve u inkuadrua në elitën e basketbolit kosovar. Ishte ajo ndeshja e 12 e këtyre dy skuadrave ndërmjet vete dhe pas fitores së Prizrenasve në finalin e Superkupës. Kjo skuadër tash ka e përsi të lartë ndaj Mitrovicasve me 9 fitore të Prizrenit edhe vetëm 3 të Trepçës. Fitoren më thellë ndërmjet këtyre dy skuadrave e ka shënu Prizreni me 10 tor 2019 në Minatori, duke mposh Trepçën me 52 pike për si 103-51. Në atë ndeshje ish Prizrena si Malcolm Canada, pati një double-double fantastik, 24 pike 14 kërcime. Me gjithat e ndeshja më interesante dhe lirish mund të themi antologjike ishte ajo e 27 shkurtit të këti viti, pra 2021-shit edicioni kalium, e zhvilluar po ashtu në Minatorit që përfundoi me rekord të pikëve 230 sosh, dhe ku Trepça triumfoi me rezultat 116-114. Ishte kjo njëra prej ndeshjeve më të bukura, më dramatike dhe me numrin rekord pikëve në histori të basketbolit kosovar. Ky duel dramatik shkoi në dy vazhdime, ndërsa kjo fitore Trepçës ndaj Prizrenit ishte e para pas gati 2 viteve dhe plot 5 humbjeve rresht. Vendim tonë atë fitore historike të Trepçës kishte qenë playmakeri malazez Ivan Koljeviqi, që në vazhdimin e dytë prej 5 minutave realizoi 12 pikë dhe mundsoi triumfin minimal me 116-114. Më të dalluari tek Trepça në atë fitore ishin giganti fantastik Stavros Tuciarakis, i cili më nuk është në skuadrën e Trepçës. Qendra Tuciarakis kishte luajtur me double-double monstruos prej 30 pikëve 22 kërcimeve. Kapiteni Drilon Hajrizi, i cili për pak nuk ishte realizuar triple-double, luajti me 22 pikë 1 kërcime 7 asistime, dërsa heroin ndeshjes Ivan Koljeviqi, që në 5 minutat e fundit kishte shënuar 12 pikë të fantastike, kishte luajtur me 28 pike 11 asistime, pikrisht Ivan Koljeviqi, a i cili soli cektarve fitoren sonte paraqitet kundër skuadrës së tij të dikurshme, kurse në duelin e Superkupës për pak sa nuk ishte realizuar triple-double, pra para dy jave në fanelën në Bardhezi, Koljeviqi kundër ish skuadrës së tij Trepçës luajti me 17 pikë, 10 asistime dhe 7 kërcime. Sidoqoftë, ishte kjo para dy jave dhe ja ku jemi sonte në kuadër të Art Motion Superligës, ku skuadra e Trepçës si vjet është pretendente për njërin nga tre trofet, si skuadër e rendërtuar dhe rehabilituar, e cila ka dhënë sinjale se në këtë edicion 2022, në cilin po e feston 50 vjetorin e themelimit, synon rikthimin tek sukseset që po i mungojnë tash e 10 vjet. Si vjet Trepça synon trofet për t'i kthyer famën dhe shkëlqimin në palestrën Minatore dhe për të zgjuar tifozët e plak në përvjetorin e gjysmë më shekullit të ekzistimit të klubit, por në start të kësaj gare për balle ka njërën prej befasive më të këndshme të basketbolit kosovar viteve të fundit, skuadrën Bardhezi Prizrena, se të udhëhequr nga treneri Arno Rifati, i cili edhe pse është kontestuar nga shumë kush si një ish refer, i cili e kalon profesionin e referit për të kalu në anën tjetër të fushës, ku jo rallëherë pati probleme me ish kolegët e tij, duke u ndërshkuar edhe me teknike dhe u kontestuan nga shumë trener kosovar. Mirë po Arnori i ka fut vesh në lësh, punoj me skuadrën e tij duke shëndru në njërën prej ekipeve më respektabile dhe të rezime, sidomos në dy edicionit e punit, dhe e cila edicionin e kaluar e përfundoj si kampione pjesës regull, dërsa tash para dy jave në finalin e Superkupës të zhvilluar në palestrën e sporteve në Prishtinë e mposhti pikërisht Trepçën, e cila sot i bën konak skuadrës Prizrenit, skuadrës e cila rriti pra
sukses historik duke fituar trofeun e pari të klubit. Para dyave, pa dyshim, lojtari kryesor i ndeshjes ishte Arti Hajdari, fenomenal playmaker i MVP. Arti në atë ndeshje luajti me 34 pikë, duke shënuar 5 treshe nga 3. Pastaj Kurt Fels, ish lojtari i NBA, San Antonio Spurs, i cili erdhi në prezent gjatë kësaj vere dhe lirësh mund të themi në bazë të asaj që ka treguar në dy ndeshjet, në finalin e Superkupës, po ashtu në ndeshjet tjera të Superkupës dhe në duelin e parë në xhiron e parë, Courtney Fels, një ish lojtar, tregoi se njëri prej lojtarëve më kualitativ të cilët kanë ardhur në basketbolin kosovar pas luftës. Me 26 kërcime pati double-double fantastik, pra në ndeshjen e zhvilluar para dy jave, ndërsa tek Trepça në finalin e Superkupës më efikasi kishte qenë Taurus apo Ty Cockfield, playmakeri i cili këtur me 23 pike 4 kërcime. Drilon Hajrizi ishte afër double-doublet, 21 përcime, ndërsa Amin Hoti, pra playmakeri i cili javën e kaluar pati një shfaqje fantastike, kishte luajtur me 18 pik, 5 asistime dhe 4 kërcime, natyrisht duke mos haruar edhe Samir Zekicin e rikthyer në vendlindje nga Golden Eagle Lyli pas një stinori ku fitoi 2 trofe, Ligën Unike dhe Superligën, pra u rikthye për të shënuar 10 pike, 6 kërcime në ndeshjen e zhvilluar para dy jave. Ndeshja në Mitrovic fillon, topi i parë për Trepçën, Cockfield, Blackshear, Hajrizi, Hot dhe Zekiqi për Trepçën, Hajdari, Fels, Johnson, Zenelaj dhe Kolevici për Prizrenin, tentimi pari Hotit, mirë po gabimin e ti e përmirsoj Samir Zekiqi me kërcimin e parë në sulm, për mrekulli atje Cockfield, fat atje, Hotit i kthehet topi, bukur Driloni në tentimin e tretë, e treta e vërteta, dytë parat nuk hyn, por s'ka problem, aty është Driloni i cili e dërgon te veni për repërsim fillestare të Trepçës. Kolevic kundër ish skuadrës së tij sot, bukur atje, mbrojtje e vëmendshme e Samir Zekicit, Cockfield, bukur te Samiri i cili rindreshet atje për treshe, mbetët i shkurtër, Kolevic e pa ti Arti Hajdarin poshtë, nuk e pa. Arti për ball Hotit, mbrojtje më e mire, bukur atje, i vëmendshëm ishte Driron Hajrizi, nuk e pranon topin si duhet, Samiri lufton me Artin, karambol atje, në fund përfundon te Samiri, gabim në hapa, topi pari humbur për Samirin. Dëshira e madhe për luft në fillim, i bën që të jenë pak të dekoncentruar të dyja skuadrat edhe njëherë, bukur atje Driloni vjedhi topin e përcolli tek Samiri. Luft atje, e ngriti këmbën e qëndrimit Samiri dhe shkaktoi gabim në hapa. Arti e ka Johnsonin në krahun e majt, pran ti është Driloni shumë i vëmendshëm, Cockfield me Kolevicin, Johnson, gjatë, opala, Amin Hot atje, e blokon jateron Artit, Hot, bukur, a, fantastike ishte kjo asistim dhe përfundim i Drilonit, Drilon Hajrizi, Prizreni, 16 ishte 4-0, përgjigjet në anën tjetër, Fels, tash, një prej transfereve më të mira në basketbolin e pas luftës, me vërtet me paraqitjet e ti, 31 vjeçari, tregon se do të jetë arme fuqishme e Prizrenit, për mrekulli kosh foul aty, Samiri sot i vëmendshëm. Fouli Johnsonit, lojtarit me numër 13. Kosh foul. Treneri Lubomir Minshev, 48 vjeçari, ish selektori i Bullgarisë, i cili ka një rezume të pasur, është ndeshur edhe me skuadrat kosovare në kuadër të Ligës Ballkanike apo Balkan League. Kolevic për ball ka Cockfieldin, i shpejt është Kolevic me vërtet për kunder moshës së ti, fantastik, lufton atje giganti Urim Zenelaj, por me 213 cm të ti mbetët i shkur kunder sulmi, i shpejt kërkon kontakt atje, Cockfield pran Artit i cili e pranon faulin, s'kishte çka tjetër, Arti u vonua atje për të mbyll koridorin e deportimit, dhe natyrisht nuk i mbetët gjë tjetër, po standal me faul
Cockfieldin, në ndeshjën e parë, pati 0% të efikasitetit, dy gjuajtje të lira, të dyat i kishte huqur në Prishtinë, por sonte jo. Herën e parë Isak drejtë te veni për 7-2. Pika e parë e Cockfieldit nga penalet, edhe herën e dytë tregon se ajo që i ka huq dy gjuajtje të lira në Prishtinë ishte veç rastësi, edhe se do tjetë shumë i koncentruar sonte, 8-2 e përsia më lartë, plus 6 për vendasit, Koljevic, tentim për 3 pik, opa, i Dinak shumë atje nga prapa, Johnson tentoj tja vjetë topin Drilonit, por e kontrolon Trepqa, Drilonin nga pozita e ti, drejt dhe te veni, treshe Drilonit për 11-2 në start, Johnson, folli Drilonit me një her në anën tjetër, tregon Dardan Magjuni, referi kryesori i kësaj ndeshje, mendimësit e ti Artan Gashin dhe Genz Vitakun. Dy faula i ka Prizreni, kjo është i pari i Trepqës. Pas 3 minuta e 3 sekundave loj, 9 pike përsi për Mitrovica, si që nisën më mirë kundër fituesve të Superkupës, shkon atje me shpinë. Urimi, lufton me Black Shearin, e kaloj, por ishte jo efikas. Samiri bukur për vidhet aty në qendër, vone po atje, shumë vone po, Cockfield u vonua në pasim të Samiri, me gjithate, s'ka problem, Samiri tregon që sonte është i disponum, ishinon 2 pikë të reja, 13-2, plus 11 pike për si, 4 pikë të Samirit dhe 7 të Drilon Hajrizit, tandemi Mitrovicas, Drilon Hajrizi dhe Samir Zekiqi sonte në këto 3 minuta e 25 sekundat e para të lojës, realizojnë pothuaja gati të gjitha pikët e skuadrës, Driloni me 2-2 piksha dhe atë treshën, i mrekullueshëm ishte kjo asistim i Amin Hotit, pra Trepqa, skuadra cila 2 vitet e fundit i shpëtoi rënjës nga Superliga, për mes play-outit ka qenë një prej skuadrave më aktive gjatë fazës kalimtare verore, ekipi që i filloj përgatitit më së herti në këte edicion qysh në qërshor, dhe kjo i ka sjell frytet e veta, sepse në Superkup fitoj 2 ndeshjet e para, të tretën në finale pas një finishi dramatik e humbi, mirë po, ajo që ka bërë Trepqa si vetë me dërtet është për të përshëndetur dhe gjithë se si ndekur si mësimi mirë, pasi që dzehtarët e ruajtën bërthamen e lojtarëve vendor duke rikthyer Samir Zekishin nga Golden Eagle Lyli, dhe i shtuan 4 të huaj kualitativ, Black Shearin, Cockfieldin, Gordonin dhe sidomos Amin Hotin. O, por mrekulli atje, sepse Samiri e komplikoi atje me tentim për të angulitur dhe qenë atraktiv, gabimin e tij e përmirëson Cockfield, 4 pikë të Cockfieldit, në thellësi, i ngathtë është urim Zenelaj, i menqër është këtë djaloshi me numër 3 s'ka fjalë, me të vërtet e gjeti mirë urimin i cili mbeti i shkurt atje në thellësi, mbetët e përsia maksimale, vetëm 2 pikë në 4 minutat e para, mbrojtje e mirë e Trepqës në fillim, dhe përdalim nga ndeshja parë shumë më të kujdesshëm në sulm, efikasitet i mirë i Mitrovicasve në start, bukur Cockfield atje mbi Koljeviqi, nuk ka pikë, Blackshear lufton, sot i vëmendshëm Samiri, disi ha mendet atë të gjunë, a mos të gjunë, fund vendos, për 6 pikët e ti dhe 17-2 seri në 4 minuta 20 sekundat e para. Koljević atje, opala, kundër sulmi shpejt, Amin Hot, i shpejt si raket, shënon për 19-2. Çmontim total në këtë start të kësaj ndeshje. Koljević dhe agjërimin e skuadrës Prizrenas pas 4 minutave e përmbyll Koljevićin me këtë treshe kundërisht skuadrës së tij, 19-5, pra
Një start I mirë me seri për 19-2. 5 minuta loj, plus 14, fauli I Felsit. Blok I mirë, sonte I Blackshearit. Nëse kom pas kritika për Blackshearin dhe Andrew Gordonin, dy qendrat e Trepçës në ndeshjen e parë, ajo që po vret në këto dy ndeshjet e fillimit të kampionatit, pra të mërkurën ishim këtu kundër Golden Eagle Lulit, por shihen lëvizjet shumë të mira, sidomos në krijimin e hapësirave me blokat e tyre të Blackshearit dhe të Gordonit, pra po e kryen detyrën, ja pra po e shihni dy bloka atje me një herë dhe kryen hapsin për Amin Hotin, edhe shkon lufton në kosh, për mrekulli atje Blackshear, opa, gabon në pasim, mirë po po e kryen punën e ti si qendër, Fels, treshja e dy, dy treshe, dum-dum dhe Kolevic, edhe Fels, shumë shpejt, I shënojnë 6 pik për më pak se 45 sekonda, sa të rrezikshëm janë lojtarët Prizrenas Amin Hot, atje, qëndrim Ajaza I është inkuadruar në loj, edhe Blendi Matoshi, janë inkuadruar në loj, duke zëvendësuar Arti Hajdarin, dhe Urim Zenelajnë, Tentim për 2 pik nga një pozit shumë e vështir. Në fakt referët tregojnë se ishin 3 pik. Amin Hot nga një pozit jarë zakonisht e vështir, përgjigjet në treshe me treshe. Kolevici te për I shpejt shumë I pa për shtatë shumë është. Ivan Kolevici, playmakeri I lindur në cetinje të malit të zi kundër bashkombësit Malazezit tjetër të lindur në rëzhajë Amin Hotit. E fiton këte dueli, ka dy gjuajtje të lira. S'kemi shka flasim për Amin Kolevicin, lojtarin I cili ka karirë të pasur në Euroleague, lojtari që luajti për Olympiakosin, Bilbao dhe në kohën kur ishte bashkangjitur Ljetuvës Ritasit në Euroleague, ishte kampione Euroleagues, po ashtu ka luajtur edhe për Budućnostin. Qka themi një karirë super e pasur, Pra, deri sa luajti për Trepçën edicion e kaluar, pati një gati double-double mesatare, 20 presje 4 pik dhe 9 presje 6 asistime. Ivan Kolevici, 37 vjeçari, I cili nuk e ka ndërmen me u plak, herën e parë, I sakt, qëllon edhe herën e dytë, Për 22 me 10 e përsia më lartë ishte 17 pik, ja tani pressing në tërë fushën, mirë po e shpërthen këte atje Cockfield. Pa të mdrim edhe tek Trepsha në vend të Blackshearit, u inkuadruar në loj Andrew Gordon, natyrisht edhe pak minuta për Agon Silmanin, hyrja e cilit në atë ndeshin e parë, Bukur atje Valdrin Haxhiu e kryen punën e ti, Selmani e shpëton këtë top të Samir Zekiqi, s'ka treshe, Blendi, thot qetësoni situatën dhe kërkon Kolevicin. Vendosën atje Ajazaj, as kush nuk po eshen në krahun e majt, ishte I vetmu Ajazaj, tani edhe Blendi nga pozita e ti, është I rezikshëm Blend Matoshi, nga aeroplani u pa edhe një treshe, këtë her e Blendit për 22 me 13, pra pas Asaj seri prej 19-2, e kemi një seri prej 19-3, apo 3-19 si të doni, në cilën përgjigjen në Prizrenasit, Ajazaj, opa, mbrojtje e mirë, Cockfield kundër sulmi shpejt, Samir Zekiqi, ngulit atje mbi Felsin, I cili asë që tenton të apengon, për 24-13, sërish të përsi, dy shifrore. Basketbol I bukur sot adhurues të basketbolit në Minatorit, të shohim se çka ka ndodhur. Referi Artan Gashi tregon se ishte faul. Dy gjuajtje të lira, Jos Dipse tregoj me
apo jo, ishte lojtari me numër 12, i cili ka shkaktuar faul, sepse është vetëm fauli treti i Trepçës. Edhe 4 sekonda, mbrojtje e mirë, jashtëzakonisht e mirë Agon Selmanit, ndaj Koleviçit nuk i lejon hapsin atje për të zhuajtur për tripik, me gjithatë e bëri nga një pozitë e vështirë. Koleviçi, Driloni, Ndreqe, tregullohet, por s'ka problem. Për fundi është Andrew Gordon, i cili lufton, dalet në mënyrë të palijuar nga Trevor Manuel. Do t'i ketë dy gjuajtje të lira. Andrew Gordon, Gordoni në ndeshjen e parë ishte 100% i sakt nga vija gjuajtjeve të lira, dyherë tentoi, dyherë qelloi. E kemi thënë në dy transmitime tona dhe në finalin e Superkupës edhe kundër Golden Eagle Ullit për Andrew Gordonin, se është lojtari cili vjen nga Universiteti Louisiana Tech, 208 cm shi 24 vjeçari, ndërsa Louisiana Tech njihet si universiteti cili e ka dhonë njënin prej basketbolistëve më të famshëm të gjitha kohëve në NBA, Karl Malone-in, legendën e Utah Jazz, pjesën e tandemit të famshëm Stockton Malone. 25-13 dhe 2-5 deri në fund, bukur atje të shofim kush ka shkaktu foul këtu. Lojtari me numër 11 është Agon Selmani, ai i cili ndar në mënyrë të palijuar Koleviçin. 2 minuta e 2 sekonda lojë deri në fund, të dy skuadrat kanë nga 4 faulla. E ka shkelur vin atje Blend Matoshi, topi humbur për Prizrenin. Deri tash Trepça i ka 2 topa të humbur dhe 6, besoni apo jo, Prizreni 16. Agon Selmani për Cockfieldin. Cockfield vendos të deporton, Driloni është i vetmuar nga këndi, drejt dhe te vendi. Treshja dytë e Drilonit për 28-13, sërish plus 15. Edhe 1 minutë e gjysmë deri në fund, Koleviç nga një pozitë e vështirë, përgjigjet në anën tjetër, edhe Koleviçi, edhe treshja e dytë e tij. Çfarë loje, shumë kosha, dhe pse në fillim ishte mbrojtja e fuqishme, mirë po Elshun me mbrojtje dhe tani përgjigjet edhe Agon Selmani. Është kjo treshja e katërt e Mitrovicasve, 31-16. Po bin treshet si shi sonte në Minatori. Koleviç, treshja e tretë e tij, s'ka të ndalur. Po më duket që po pritojnë me hy dhe me gjujt për 2 pikë lojtarët e dy skuadrave. 31-19, kemi hinë minutën e fundit. Këtë herë s'ka treshe, Koleviç dhe fauli i Valdrinit. E ndalë në mënyrë të palijuar kundër sulmin e Prizrenit. Çfarë loje fenomenale, 50 pikë i kemi pa deri tash në çerekun e parë. 31-19, një start fantastik i Trepçës me atë serim prej 19-2, në çka u përgjegjën me serim prej 3-11 me 3-3 rresht. Lojtarët e Prizrenit 16 dhe e afruan rezultatin. Mirë po, u kundër përgjigjen Driloni, më pas edhe Agon Selmani me treshen e tyre, 5 treshe deri tash i ka realizuar Prizreni, 16 dhe 4 treshe nga ana tjetër Trepça, i sakt edhe nga via gjuajtjeve të lira, është Koleviçi, për 31-21, 13 pikë të Koleviçit, deri tash 3 treshet e tij nga 5 tentime dhe 4 gjuajtje të lira pa e huq fare. Driloni me tabela atje, lufton Driloni, ka ende ko, edhe njerë Gordon, mirë po Fels është i vëmendshëm, jashtëzakonisht i shpejt është Fels, kundër sulmi shpejt, buku lëvizje mashtruese atje e komplikoi pak Rilindi.
Mbrojtje mire Agonit, por e ndalja atje me faul Rilind Krasniqin, do t'jen këto dy gjuajtje të lira, ka plotësu bonusin Trepça. Ja, s'ka nevojë Agonit që të diskuton, fauli ishte evident, e shtiu nga prapa Rilindin, i cili posa u inkuadrua në loj, ndalet në mënyrë të palijuar, ka rastin që t'i ekzekutoj dy gjuajtje të lira. Edicionin e kalum, Rilind Krasniqi, ndërsa luante për Golden Eagle Yllin, ishte lojtar efikas nga via gjuajtjeve të lira me 78% të efikasitetit, sonte i sakt nga tentimi ti i par, 5 sekunda e 40 qinta dere në fund të qereku të par, dhe 31-23, largohet urimi, kthehet në lojt qëndrimi, Ajazaj, kapiteni i Prizrenit, topit e Driloni, cili do të shkon deri në fund si mas gjitha gjasave, jaj, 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 krejte bëri mirë, mirë po nuk e finalizoj, dhe Qereku i par përmbyllët me rezultat 31-23, me dëvërtet një Qerek i par fantastik, 54 pik i pam nga të dyja skuadrat, tek Trepça kosha shënuesi më i mirë me 10 pik, dhe dy kërcime është Drilon Hajrizi, 8 pik i ka Samir Zekishi, pra 18 nga 31 pikët e Trepçës, tandemi Mitrovicës, Driloni Samiri, ishin të ndihmuar edhe nga Cockfield, i cili pati 4 pik dhe 5 asistime me dëvërtet sonte, Taj Cockfield e kreu punën për cilën edhe është në Trepç, për mrekulli asistojte bashkëlojtarët e ti, ndërsa nga ana tjetër, pra tek skuadra e Prizrenit 16, pa dyshim Ivan Koljević ish lojtari, ish playmakeri i Trepçës me 13 pikët e ti dhe një efikasitet fantastik nga loja, prej 60% për 3 pikë, realizojt 3 treshe nga 5 centime, 100% ishte i sakt nga via gjuajtjeve të lira, me 13 pikët e ti është lider i Prizrenit, a i cili luajti vetëm 5 minuta në qerekun e parë dhe nuk bëri asgjë, është pikërisht MVP i superfinales Arti Hajdari, të cilin sonte trajneri Lubomir Minçev e ndali për mrekulli, në ato 5 minutat e para, duke detyruar trenerin Arnor Rifatin që ta largon nga loja, ta pushon pak Artin, 0 pik dhe një asistime, një top i humbur, janë statistikat e Artit, deri tash, 5 pik, Courtney Fells, ndërsa 50 e nishi, të cilën e pan parës Koljevici, është figura kryesore deri tash në minatori, Koljevici, Fells, me dëvërtet te për i lëvishëm jashtëzakonisht lojtar kualitativ, rolling me këthim rotulim, realizon për 31-25, Blackshear, dollet atje nga urim Zenelaj, kërkojnë gabime në hapa, referi Vitaku, thot atje, më fakt Magjunin fani, thot luj, nuk ishin hapat, fauli kapitenit Valdrin Hajiot, topi anësh, fauli i parë për Prizrenin, në fakt për Trepçën. Urimi lufton atje me shpinë, ashtu si e bën gjithë, i pa për shtatë që më shturimi, pikët e para të Zenelajt, presing i Rilind Krasniqit, i cili njihët për presingun e ti të fort, 33-27, vetëm 6 pike përsi, 7 majt ishte përsia më lartë, Drilon Hajrizi nga distanca, këtëherë nuk shënon, mirë por nuk pati asnjë lojtar të Trepçës i cili do të kërcente atje, Fells luan me shpinë, ka për parësi natyrisht ndaj Amin Hotit, edhe njëherë me këthim, tenton dy kërcime në sulm, herën e parë nuk e arrin, herën e dytë po për të zvoglu rezultatin në vetëm 4 pik, Zenelaj, e tani
një seri e dopt e Mitrovicaze, opala, atje pikët e para të Johnsonit, pasi u prek tabela 33-31, ka një seri e shpejt në start prej 8-2, e detyron trajnerin Ljubomir Minçev që të kërkon timeout, pra nëse kemi pasur një start fantastik në ato 5 minutat e para të qerekut të par, kur Mitrovica si të realizuan atë serin prej 19-2, ka më pas e patëm një këndelje të Prizrenit dhe atë duke i falenderuar 11 pikve të Ivan Kolevicit në qerekun e par, treshet e ti, gjuajtjet e ti të lira në total, pra 13 pik natyrisht dhe ajo treshja e Blend Matoshit, e cila e nisi serin, për ta përmbyllë pjesën e par me 8 pike përsi, pra arritën ta anullojnë minus 17 në vetëm 8 pike përsi, mirë po në start, pra në këto 1 minutë e 34 sekundat e para, a e kemi një seri prej 8-2, shumë të vëmendshëm, shumë më luftarak në tabela, mirë po e mbyllin koshin tani lojtarët e Prizrenit 16 deri tash, pra kemi 13 kërcime të Trepçës dhe 13 kërcime të Prizrenit 16, faul atje i Rilindit ndaj Taj Cockfieldit, i shpejt e lëvizi e ngritin nga qëndrimi basketbolistik dhe e kaloj atje Rilindin, Taj Cockfield duke detyru të shkakton foul. Pesha Trepçës tani Samiri Zekiqi, Hoti, Blackshear, Cockfield dhe Drilloni. Pesha startuese, si kurse edhe e Prizrenit 16, për mrekullia atje Ringi shpil atje komplet mbrojtjen e mashtroj, në anën tjetër Rilindi atje që nuk e shënoj Johnson e përmirëson për 35-33. Bukur Samiri tërhiqet në kënd i vetmuar, nuk shënon, lufton Blackshear, bukur kundër sulmi shpejt me dy poteza atje, matë me dy akte, kundër sulmi shpejt si nga Dora Cakët për barazim rezultati 35-35. Cockfield depërton, nuk ka bashkëlojtar të lirë atje në thellësi, tenton për 3 pik nga këndi dhe më i larti në kërcim, i kthe e topi në fakt Kolevicit, tentim për 3 pik, nuk ka shënim dhe nuk arrin që për herë të parë të kalonë e përsi Prizrenin, anën tjetër Cockfield lufton shkëputët atje, Drilloni gabon kundër sulmi shpejt 2-1, Fels lëvizje ti mashtruese da i Samirit, mbrojtje mire Samirit i vetmuar Drilloni, op pala e mashtron Iversonin e pret atje, çfarë gabime fillestare kundër sulmi shpejt dhe Rilind Krasniqi realizon 2 pik të reja për e përsin e par të Prizrenit 16, 14-4 seri në këto 3 minuta e 30 sekundat e para për mysafirët të cilët e anulluan minusin prej 17 pikve dhe shëndruan në plus 2 pik. Qva loje fantastike në minatori sonte, dhe tani vjen edhe treshja e Felsit, 4-17 në këto gati 4 minutat e para. Pra, po e shofim një situatë të ngjashme, por me ndrimin e roleve, sikur se në fillim, sikur se në start të qerekut të par, kur Trepça ishte ajo e cila pati serin prej 19-2, tani po e shohim një seri të suksesshme të Prizrenit 16, i cili aktualisht pra ka ndërmarrë një seri prej 4-17 në këto 3 minuta e 51 sekonda të para të qerekut të dytë, me të vërtet fantastik, një rikthim
i Hatashëm i Mysafirëve, fituesve të Superkupës, pra këtu dy skuadra u takuan para fiks dy jave, saksisht me 5 shtator para dy jave në Prishtinë në finalin e Superkupës dhe kjo në fakt edhe është repriz e finales së Superkupës e cila po na jep momente fantastike basketbolistike, një start fenomenal i Trepçës e cila më pas disi u ndal dhe atë minusin prej 7 plusin prej 17 pikëve e humbi duke i lejuar Mysafirëve që jo vetëm ta barazojnë rezultatin, por edhe të kalojnë në plus prej 5 pikëve, 40-35, ndërsa kanë mbetur edhe 6 minuta lojë deri në fund të pjesës së parë. Koljeviç me 13 pikë dhe tani Fels me 10 janë më efikasët. Kanë shënuar më shumë se gjysmën e pikëve të Prizrenit. Edhe një herë këtu Samiri Bukur atje po e shihni urimi shkakton faull ndaj Andrew Gordonit, betejë e dy gigantëve. Amin Hoti i vetmuar është atje, Burimi Zekiçi ka dorën e butë. Burimi me të vërtetë s'duhet të komplikoj shumë pasoja Burimit edhe s'ka problem, por nuk po e shohin se nuk po e shohin Burimin. Vllau i mesëm i vëllezërve Zekiçi. Koljeviç depërton deri në fund, Fels nga një pozitë e vështirë atje, topi hyn e del, nuk ka mbyllje të mirë, lufton atje Blend Matoshi, blokat ter totali Gordonit. Samiri, ajajaj, Bukur atje mirë, po edhe Hot për mrekulli, edhe një blokat nga Koljeviçin, dalët atje në mënyrë të palijuar Kokfill nga Urim Zenela, i çfarë ritmi i lojës. Loj fantastike në Minatori, si vjetë, s'kemi pa lojt keshe këtu. Dy ndeshjet e para, kunder Golden Eagle Lillit dhe kjo kunder Prizrenit, fantastike dhe dramatike, kështu ka me qenë edhe sot. Bukur, në fakt më falni, nuk është fauli i Urim Zenelaj, po ishte i Johnsonit. Edhe herën e dytë është Isak Andrew Gordon i cili afron rezultatin në 40-37. 4-3 nga vija gjuajtjeve të Lira Gordon, kërkon atje hapsin i vetmuar Johnson nga pozita e ti. Gjatë stërvitjeve, gjatë nxemjeve, ishte i pagabueshëm nga tri pozita Johnson, mirë po jo dhe në loj. Ajo edhe qka ju thash para një minute. Jepja topin Burim Zekiçit dhe s'ka problem. Bam bam te veni, barazim rezultati 40-40. Zipse po e komplikojnë shumë kur është i vetmuar Burimi. Opala! Bloka de Andrew Gordonit e dyta. Fels del me top jashtë edhe njëherë. Blendi tenton depërtimin atje dhe Gordon thot jo, jo, jo në shtëpin time. Stabilizot me një mini seri prej 5-0. Trepça barazon rezultatin. Koljeviç kundër sulmi shpejti Koljeviçit për Felsin. Shumë i shpejt është Koljeviç për Felsin. Përshëndetën këta dy lojtarë me vërtet dy emra me karjerë të bujshme ndërkombëtare. Koljeviçi në Euroleague dhe Fels në NBA. Çdo gjë e barabartë. 16 minuta lojë. 40-40, Samiri depërton deri në fund, mirë po, e mban topin poshtë natyrisht, atë e ndërshkon me njëherë Johnson, ja dhe bën topin, ka dhe 10 sekunda për këtë sulm të Trepçës, ndrim, e kthehet tani Arti, Johnson largohet nga loja, Arti Hajdari në lojë, sonte 0 pik për MVP-në e finales së Superkupës, Hot detyrohet ta pasoj tek Andrew Gordon, shikoni ku ka dalë të pranon topin, bloki dy fisht atje Kokfill, nuk gjuan, i vetmuar Burimi, lëvizje Bukur mashtruese, vonohet atje Burimi,
përta pasu lëvizje e bukur mashtruese, por nuk e shikoi orën. Burimi, topi humbur për Trepçën, është vetëm topi i treti humbur, me vërtet traneri Minçev, është traneri i cili nuk toleron shumë topa të humbur, vetëm tre topa të humbur deri tash, tek Trepça në anën tjetër, hiç më pak se nën topa i ka humbur Prizreni 16. 14-14, Koljevic për ball Hotit, dy bashkombësit Malazez në elitën e basketbolit kosovar në Art Motion Super League, Arti e huç edhe një, tentimi ti i dytë nga loja, dy herë huç, Amin Hot për mrekullia tje tek Samiri, Driloni është i vetmuar, nuk e pa Samiri, Burimi, bukur për Samiri, një cilje për cel tek Hoti, s'ka shënim, Fels, i vëmendshëm, saj lehtë, saj lëvizshëm është Fels, me të vërtet është knaci me shiku Kortni Felsin, i vetmuar Burimi, nuk e te pron, duke gjuajtu nuk është vetjak, pret bashkëtarët e ti 11 sekunda për këte sulm, Samiri, shpejt lëviz topi, Burimi nga një pozitë e vështirë, këte herë nuk ja donë, Koljevic, fauli pikrisht Burimit, Zekicit, 2 minuta e 53 deri në fund të pjesës së parë. Tre faula i ka Prizreni 16, i dyti i Trepçës, ndrimi i qendrave, Andrew Gordon largohet në loj, kthehet Gerald Blackshear, 2 pik dhe 5 kërcime e 3 asistime Blackshear, këtë herë nuk arin të mbron koshin nga Gjiganti Prizrenas me 215 cm e ti, Urim Zenelaj, 14-42, sërish të përsi e mysafirve, Driloni depërton në telsi për Blackshearin, nuk ja qanë huq këte pasim, i cili tash i njët asistim Drilonit, tentim për 3 pik, shikoni se si e për cel topin dhe gjuajtje në kosh, Koljevici në anën tjetër i vetmuar Samiri, drejt dhe të veni, 45-42, edhe një treshe e Trepçës dhe kjo është e para e Samir Zekicit pas 4 tentimeve, 3 herët e para e Huqit të 4 në Teveni për 45-42 dhe tash është koha natyrisht për timeout nga Arnor Rifati, i cili nuk u dorzua pas ati minusit prej 17 pikve, e konsolidoj skuadrën, ja dha rolin e dirigentit Koljevicit dhe i tha hajti bat zgrahi dhe me të vërtet me ato 13 pikët e ti 3 treshet në qerekun e par Koljevicit e bëri punën e ti madje në 2 raste Prizreni 16 kaloi në e përsi më e larta ishte prej 5 pikve 14-35 mirë po shumë shpejt edhe Mitrovica si u këndelën sidomos pas kësaj treshet Samir Zekicit dhe me një seri prej 10-2 në 2 minutat e fundit, arritën që ta rikthejnë e përsin, aktualisht plus 3, Samiri 13 pik, Driloni i ka 10, tani Samiri është lojtari më efikas i skuadrës së bashku, kjo dyshe më shumë se gjysmën e pikve të Mitrovica dhe tani pressing në tërë fushën, kërkon Minçev, Arti Hajdari e shpërthen këte pressing, për bale ka Zekicin Burimin, luft atje, Blackshear me Urimin, me shpin Urimin në pozitën e posit të ullë, luft e madhe e dy qendrave, Arti futët atje, e pason të Blendi, cili kishtë shënu një treshe, opa, nga plani dytë atje, luftën e kap në sulm dhe shënon Urim Zenelaj, shumë i papërshtatshëm, nështë a ju duke që është nga dalëshëm Urimi, por e kryen punën e ti nërkosh. 8 pik të Urimit, i cili ka dhe 6 kërcime. I vetmuar Burimi, por askush nuk po e she Burimin. Nuk po e she, po e she koshin, po e dërgon topin të veni për 47-44, Blackshear, Arti dhe për tonë. Ska hapsir të lirë
për deportim mbrojtje fantastike atje e Drilonit, mirë po shkurt deri te Felsi, cili pason e përmirëson edhe gabimin e Blendit me vërtet lojtari jashtëzakonshëm Courtney Fels. Dy gabime i përmirësoj në fund edhe shënoj për 47 me 46, jo po 49 me 46. Dhe tani rolin e liderit të skuadrës tek Mitrovica si të merë Gerald Blackshear. 8 pik të ti, deri tash. Driloni, shumë i vëmendshëm, duke e mbrojtur Kolevicin dhe pasimet në drejtim të ti, hot për ball Kolevicit, Arti depërton deri në fond, i pa përshtatshëm është nga këto depërtimet e ti, por edhe pse Huçi përsëri aty e kemi urimin Zenelën, i cili fiton edhe për herë të dy tresht duelin me Gerald Blackshearin, parës i shënoj 2 pikë, ta shundal në mënyrë të palior, do t'i ketë dy gjuajtje të lira. Urim Zenelaj, 8 pikë dhe 6 kërcime të urimit, është hera e parë që gjendet në apo jo. Nuk do të kemi gjuajtje të lira. Do të jetë rivënje e topit anash, nga anash. 31 sekonda deri në fund, 30 sekonda në fakt saksisht. Edhe një herë të shohim, urimi e kap topin. Jo, nuk faull po, po jo tentim për 2 pik, pra topi do të rivohet. Shohim atje urimi për Felsin. Sa thjesht e zgjodhën këtë situatë për të barazuar rezultatin në 49 me 49. Courtney Fels bashkëpunojnë me Urim Zenelajn, i cili asiston për treshe. Çdo gjë e barabart pas 20 minutave loj. Edhe 11 sekonda, topi humbur për Mitrovicasit, është vetëm topi 4 i humbur. Dy fishim atje, kërkon Kolevic ndihmë, Hot dhe Zekiqi e dy fishojnë atje Kolevicin. Johnson pranë ti është Amin Hot ka shkaktuar faull. Do të kemi ndrim të lojtarve, Hot largohet, në loj kthehet Agoni, Selmani. E një Agon Selmani, Kolevic nga edicioni kaluar, mirë, po shumë i pa përshtatshëm, tentim për 3 pik, luft atje dhe thuaj se nuk është luajtur fare 20 minuta, çdo gjë e barabart, 49 me 49, me të vërtet, një çerek i parë fantastik i Trepçës, 19 me 2, pasoi një seri prej 13 me 2 në anën tjetër, një nivelim i rezultatit, kaloi edhe Prizrenin e përsi prej 5 pikve, 14 me 35, Trepça u rikthye me një seri prej 10 me 2, kaloi në plus 5, mirë po krejt në fund, Fels e barazoj me atreshe, adhurus të basketbol, kemi shumë marketing, po shkojmë me marketing e më pas kthejemi në palestin e sporteve Minatori, ku na pret një pjesë e dytë, fantastike basketbolistike. Trepça 49, Prizreni 69, Prizreni 16, më falni 49.